Mirë të gjithëve në Gjilan, në Gjakov edhe në Prizren. Shpresoj që jeni me shëndet edhe mirë, edhe vetëm do të fillojnë tash, ende jemi të prit për njerëz me ardhë, por mendoj është koha me fillu. Edhe unë jam gati, edhe është një kënaqësi për mua për të prezentuar doktoresh Donna LaFontaine. Ajo punon në Women's and Infants Hospital Rhode Island. Ajo ka punu atje për shumë vite, edhe momentalisht është drejtoresh e repart urgjencës obstetrike. Edhe unë do të tash thirr doktoresh Donna për të na dhënë një ligjërat në Menagjimi e Rrezikut, program që ata kanë në Rhode Island. Faleminderit shumë. Kisha dashur së pari të falenderoj gjithë që jeni prezent, sepse e di se gjithë keni qenë sot në ditën zonën me punë, shumica prej jush edhe tash keni qenë zonën, faleminderit që keni gjetë kohë për të ardhur. I'd like to talk about something that may not be familiar to all of you. This is a program that has started in hospitals in the United States for the last 20 years. Ajo që sot kisha dashur të ndaj bashkarisht këtu me ju, është një çështje e cila ndoshta nuk qëndron e njohur për ju apo nuk jeni të familiarizuar me të, thjesht është program i cili zhvillohet në të gjitha spitalet e Shteteve të Bashkuara të Amerikës. To identify what outcomes are very serious and to find more than one way that you can attack these problems so that you can decrease serious outcomes. Dhe pikrisht ky program ka të bëjë me menaxhimin e rrezikut, dhe kur themi menaxhimi i rrezikut, pikrisht kemi të bëjmë me identifikimin e fushave të cilat janë burime të këtyre rreziqeve për të gjetur një mënyrë më adekuate për të menaxhuar ato dhe rezultatet e këqija që vijnë si pasojë tyre. So this is my hospital, Women and Infants in Rhode Island, and this is a freestanding only women's hospital just like you have here in Pristina. Pra kjo është spitali i grave dhe fëmijëve në të cilin unë punoj në Rhode Island, dhe pikrisht është një spital po ashtu me funksion të njëjtë sikurse që e keni ju këtu spitalin e grave dhe fëmijëve. And this is some people have been asking where I live. This tiny little in the United States, this tiny little pink state right here. This is Rhode Island. Dhe shumica prej jush kur jemi taku, më keni pyet se prej nga vi unë, dhe unë vi prej Rhode Islandit, që është ky shtet i vogël në cep të djathtë atje, tek pika e kuqe, një shtet i vogël me ngjyrë të pembe. Dhe Rhode Islandi është një shtet që është pak më i vogël se sa që është Kosova. And we have a population of about 1 million people. Dhe populata e Rhode Islandit numëron rreth 1 milion njerëz. So our program that we have in our hospital has two purposes. The first is to improve patient safety, and the second is to decrease the lawsuits. And so we think of these two things together, that two heads of like two sides of a coin, they go together. If you improve patient safety, you will not get sued. Dhe synimet e këtij programi të cilin ne e zhvillojmë në spitalet tona kanë dy qëllime, ku qëllimi i parë është përmirësimi i sigurisë së pacientit dhe qëllimi i dytë është ulja e procedimeve gjyqësore. Nëse po e shihni në cepin e poshtëm të slajdit, po shihet një monedhë apo dy faqet e monedhës. Arsyeja pse janë vu është se të dy qëllimet shkojnë së bashku sikurse dy faqet e monedhës, për arsye se për të arritur qëllimin e dytë së pari duhet plotësohet qëllimi i parë. Pra duhet krijohet siguria e pacientit për të mund të ulur procedimet gjyqësore. And just to describe the two problems, the first being patient safety, in 1999, the Institute of Medicine studied all American hospitals, and they
estimated based on their studies that between 44 and 98,000 patients die because of medical errors. Dhe kur jemi tek arritja e qëllimit të parë, mbledhni që tregoj se diku në vitin 1999 Instituti i Mjekësisë ka bërë studime dhe vlerësime ku në ato studime është gjetur se diku në 44.000 deri në 98.000 pacient që vdesin, shkaktari i vdekjeve të tyre kanë qenë gabimet mjekësore. This got a lot of attention in the American media and caused a lot of outrage from public, and so it got a lot of attention. Një studim I tillë ka pas një përqendrim të madh të mediave, kështu që ka pas edhe një reagim të gjatë të publikut. So this was the birth of the patient safety movement. This is one of Dhe kjo ka qenë pikërisht arsyeja pse apo si është lind qëllimi për sigurimin e pacientëve. And the second problem we have in the United States, which is a big problem, is lawsuits. Dhe problemi tjetër që lind nga ky I pari, që është problemi I dytë madhor në Shtetet e Bashkuara, janë procedime gjyqësore, që është thjesht shkaktar I qëllimit të parë apo të pasigurisë pacientëve. So in our hospital we do 9,422 deliveries in 2008, and just to explain what that ended up in terms of lawsuits, we had 248 malpractice claims, which means the lawyer contacted the hospital. Gjatë vitit 2008 kemi pasur 9.422 lindje vaginale në spitalin ton të nanës dhe të fëmisë, ku prej këtij numri 248 raste kanë qenë deklarime për keq ushtrim të detyrës, çka do të thotë se pacienti është ankuar në gjyq për keq trajtimin e tij. So of those, when they discovered and looked at all the facts, only 24 were prepared to go to court. Ku prej 248 deklarimeve, 24 rasteve I është përgatitur dosja, të cilat dosja janë paraqitur në gjyq. 4 times the lawyer settled or paid the patient without going to court. Ndërsa 4 raste prej këtyre 24 dosjeve kanë rezultuar të zgjidhen pa shkuar në gjyq, ku I është pagu kompenzimi. And we had 2 trials that went to court. Dhe 2 prej tyre kanë shku në gjyq, 2 landë. Our American College of OBGYNs in 2008 also studied how many people get lawsuits across the country. Gjithashtu, në Kolegjin Amerikan është bërë një studim tjetër, I cili është marrë me numrin e rasteve të cilat janë ndërsuar në gjyq. And 89% of doctors had been sued at some point in their career. Dhe dikun 89% e mjekëve gjatë karrierës së tyre kanë pasur padi gjyqësore për rastet keq trajtueme. And each doctor has an average of about 2.6 claims. Dhe mesatarisht del se 2.6% e kërkesave ligjore kanë rezultuar në kundër obstetrëve dhe ginekologëve. And because this is such a big problem and the payouts in court are average over $1 million. Për shkak se gjithë kjo procedurë kërkon mjaft punë dhe kërkon të holla ku harxhohen mesatarisht $100,000. Oh, no, është një gabim, është no, but that's what, yeah, they pay out. That's why we have to pay $100,000 for insurance. Kërkoj falje, do të thotë shpenzimet arrin shifrën deri në $1 milion, ku siguria e keqpërdorimit për çdo shtet ndryshon. So if I get sued, I don't have to pay with my own money because I buy insurance for that. Çka do të thotë se nëse unë do të deklarohem në gjyq dhe do të vepra ime do të procedohet në gjyq, unë nuk do të paguaj për te, por do të paguaj sigurimi im, sigurimi shtetëror. Okay.
So between the patient safety studies and all the lawsuits, you might ask, what is happening in America? Do they have bad doctors? Kur po përmendim pasigurinë e pacientëve në trajtimet mjekësore dhe kur po përmendim procedimin e këtyre landëve mjekësore në përgjigje, me siguri se do t'ju vjen ndërmend të pyetni se çka është kjo, çka po ndodh, a thua ka mjek të këqij në Amerikë? And the overwhelming majority of times, it's not one mistake by one person. It's a variety of reasons causing the problem. Por ajo që del në studime është se asnjëherë nuk shkaktohet një gabim nga një person i vetëm, por gabimet apo faktorët e krijimit gabimeve janë të ndryshëm dhe janë të shumtë. And when they studied what leads to medical errors, there were common themes. Dhe kur përqendrohemi me pase cilët janë faktorët apo shkaktarët e këtyre gabimeve, mund të shohim se ka një lloj-llojshmëri. And you can see here the top common themes are a lack of identification of risk factors, not referring the patient to a specialist, poor systems within the hospital, poor documentation, and poor communication when you're signing one patient out to the other. Dhe këtu na del se ka arsye të ndryshme, siç është mungesa e identifikimit të faktorëve të rrezikut paraprakisht tek pacienti, apo mungesa e referimit me kohë të pacientit në kujdesin tjetër të duhur, sistemet e dobta shëndetësore, mirëmbajtja e dobët të dokumentacioneve shëndetësore, komunikimi i dopt në mes punëtorëve shëndetësor, si dhe raportimi i dopt gjatë ndërrimit punues. So the answer for our problem was to develop this risk management and patient safety programs in every hospital. Kështu që përgjigja jo ndaj gjithë këtyre faktorëve ka qenë thjesht një sajim i programit për menaxhimin e rrezikut dhe krijimin e sigurisë së pacientit. And this is one of the reasons why data collection is so important. Dhe kjo është arsyeja pse mbledhja e të dhënave dhe regjistrimi i të dhënave është mjaft me rëndësi. You need to be able to count how many events there are, so you need to document, and then you need to compare yourself to other hospitals, and also you need to compare yourself you need to see if you start a new program, you need to see that you're getting better. Kështu të gjitha rastet duhet të evidentohen, duhet të dokumentohen, edhe raportet të tilla duhet të krahasohen edhe me spitalet të tjera, sidomos atëherë kur keni filluar një program të ri. So at my hospital, we very much talk about a culture of safety. Në spitalin tim mund të dëgjoni se flitet shumë mbi kulturën e sigurisë. And to have a true culture of safety, you have to have some things put in place. Dhe për të pasur një kulturë të vërtetë sigurie, ju duhet së pari që disa gjëra të vendosin në vendet e tyre eksakte. So we talk about that everyone in the hospital should have as their number one priority the safety of the patient. Kështu prej këtu del se çdo njeri që punon në kujdesin shëndetësor në spital duhet të ketë prioritetet e veta të caktuara. When we look at a bad outcome, we don't want to blame people. We just want to find out the reasons that led to that bad outcome. Sepse kur I shohim rezultatet e këqija që na dalin në fund, kjo nuk është një arsye për t'u ankuar në njerëzit që punojnë aty, por arsyeja e vetme pse I shikojmë këto është që të përmirësohemi dhe të kemi rezultate më të mira. And everyone is considered a member of a team. Sepse çdo njeri konsiderohet antar I ekipit punues. And the last thing to get this true safety program is to make sure that everyone knows they have to be open to change the way things are done. Dhe gjëja tjetër është se çdo
punëtor apo secili që është pjesëtar i këtij ekipi punues duhet të di se është i hapur për të bërë ndryshime të matutjeshme të cilat shpinë në përmirësimin e punës. And these things are hard. We have to remind ourselves of this every now and then because it's hard to do all these things. Dhe e di se kjo punë është mjaft e vështirë dhe se duhet non-stop t'ja përkujtojmë vetes se duhet ta bëjmë këtë, duhet ta bëjmë këtë, duhet ta bëjmë këtë, sepse me të vërtetë kërkon një punë të madhe dhe është mjaft e vështirë. And we have one doctor who's in charge. He has some clinical responsibilities, but most of his time is overseeing the patient safety program. Në spitalet tona kemi një mjek përgjegjës i cili bën edhe ca punë klinike, mirë po puna kryesore e tij është administrimi i programit të sigurisë së pacientëve. And one thing that we need to realize is the importance of change, and because medicine is changing all the time, we need to continue to change all of our protocols to keep up to date with the new evidence. Pika kyçe që duhet kuptohet mirë është ndryshimi, sepse mjekësia është një shkencë e cila ndryshon me kohën, pra në çdo moment ne ndryshojmë dhe duhet të kuptojmë se akoma kemi nevojë për ndryshime të tjera. And when we set our standards for our hospital or our protocols, the standard is determined by a study of the evidence-based medicine. Pra, kur jemi tek ndryshimet, dihet se edhe protokollet e udhëzimit tona duhet të ndryshojnë nga koha në kohë dhe ajo se si ne i ndryshojmë udhëzimet dhe protokollet tona bëhet në bazë të evidencës që kemi. So we have six separate parts to our program in our hospital. Pra, programin tonë e kemi ndarë në 6 pika për brenda spitalit tonë. And the first basis is our hospital protocols. Edhe pika e parë janë protokollet e spitalit. And we follow the national standards by the American College of OBGYN. Dhe ne i përcjellim standardet kombëtare për brenda obstetrikës dhe ginekologjisë, cilat janë përcaktuar, më falni, nga Kolegji Amerikan. It takes a lot of work. I'm sure Dr. Shefchak can tell you that. It takes a lot of work to write a lot of protocols. So we actually have a committee where we share the work. Dhe shkrimi i protokolleve apo përpilimi i protokolleve, ashtu siç mund të na thotë edhe doktor Shefçeti, merr një kohë të madhe dhe një punë mjaft të lodhshme dhe për këtë arsye themelohet edhe një komitet i cili mirret me përpilimin e këtyre protokolleve. And then our director makes sure he reads them and then approves them. Dhe me këtë rast, drejtori është ai që do t'i lexon ato protokolle të përpiluara dhe të vendos nëse ato duhet miratohen tutje apo jo. And these are continually, we meet once a month and we update if there are any new developments in medicine. We meet once a month. Pra ne këto i lexojmë një herë në muaj dhe bazuar në punën tonë shohim nëse ato duhet të përmirësohen tutje. So the whole reason for the protocols is to make it easy to do the right thing. Dhe arsyeja për pilimin të protokoleve është që të sigurohemi se jemi të e bërë punën ashtu si duhet. Because sometimes we can't remember when we're seeing a patient. Sepse nganjëherë kur jemi përpara pacientit dhe ballafaqohemi me situatën e pacientit, harrojmë se cilat janë hapat përcjellës që duhet kry. So if we find the best way to treat a certain condition and try to always use the same way, it leads to less errors. Dhe nëse ne punës që e krymi përveshimi me hapat të cilat i kemi të përcaktuar dhe çdo herë ju referohemi atyne, atëherë puna është më lehtë të kryhet ashtu si duhet. And in the United States we have order sheets to order medicines on a piece of paper. Në Shtetet e Bashkuara gjithashtu kemi edhe fletur dhëresën për furnizim me medikamente apo me gjanat që na vijnë për të kryer punën. And depending on the patient's problem, we have everything written down and we just check what we want. Dhe bazuar në gjendjen shëndetësore të pacientit,
ne I kemi të gjitha gjanat e nevojshme që na duhen për atë pacient të shënuara në një listë dhe sapo ti kemi ato për përdorim, ne I shënojmë në një tik anash. So we made it easy to do, I have my question, but, so we made it easy to do the right thing. Kështu që ne e bëjmë më të lehtë punën tonë, duke pas një fletë përpara që na shërben me pas se cili hap vjen pas. The other thing we have is, because we want every team member, nurses, everyone, to be part of our team, we have, and some people are intimidated by others in power, we have anonymous reporting. Gjithashtu, pika e dytë është shkrimi I raporteve anonime, për një arsye, sepse ne dëshirojmë që çdo punëtor shëndetësor të jetë pjesë e ekipit ton punues, të përfshijë edhe motrat, infermierët, më falni, kështu që nganjëherë ato nuk mund të jenë pjesë për shkak të sundimeve intimitare të tyre, kështu që për këtë arsye përfshihet edhe shkrimi I raporteve anonime. Me këtë rast e kemi raportin, por nuk e dim se kush e ka shkruajt. And when a report is filed, a nurse and a doctor investigate all the circumstances and try to identify if there's a problem in the system that caused the outcome. Sepse kur I kemi raportet e shkruame, ato hyjnë në dosje, këto dosje analizohen dhe me anën e analizës së këtyre dosjeve shohim se nëse aty ka qenë arsyeja pse është kriju një situatë rrezikut dhe ka psu kjo situatë. And one thing we encourage is for people to report when there's a near miss. So if there's also almost a mistake, even if the mistake didn't happen, we still want people to report that so it won't happen in the future. Kështu që me këtë rast, roli I raporteve është mjaft I gjanë, sepse edhe në raste kur ndodhin gabimet, ato duhet raportohen, jo për të ankuar të këta që ndodhi gabimi, po për arsye se një raport I tillë për të shërbyer në të ardhmen që të mos përsëriten gabimet të tilla. In one example, we had a woman who needed to have a cesarean section on the first floor, and our operating theater is on the second floor. Lejoni të paraqes tek ju një rast kur kemi një grua e cila është dashur të nënshtrohet lindjes emergjente me prerje cezariane, e cila ka qenë në një kat kundërt me katin ku ka qenë salla e operimit. And it took 3 hours to get that done because of different emergencies and whatnot. Edhe ka marrë për të kryer kjo punë ka marrë diku rreth 3 orë për arsye të ndryshme emergjente që kanë qenë në vijim. When the woman had the baby, there were some problems with the baby that they thought was related to the delay in time. Dhe kur bebja lindi, bebja kishte disa probleme dhe është menduar se pikërisht këto probleme kanë qenë pikërisht për arsyeën e vonesës së lindjes. So we studied this case and we found 3 things that we could remedy. Dhe këtë rast e kemi studiuar dhe kemi gjetë 3 raste të cilat kemi mujt me I shmang. It used to take 5 calls to get everyone together for a C-section, and we made a chain so that there would be 1 call. Na është dashur me I bë 5 telefonata për me mujt me kriju mundësitë kësaj lindje emergjente me prerje cezariane, e të cilat telefonata kemi mujt me I evitu edhe me I kry vetëm me një vetme. We did it differently in the day and the night, so we made it all the same way, 24 hours. Tjetra gjë është se mënyra e punës tonë ka ndryshuar nga ajo që kemi bërë ditën dhe nga ndrimi I natës, kështu që aty kemi ndryshuar punë dhe kemi bërë të njëjtën mënyrë të punës edhe për ditën edhe për ndrimin e natës. Another example we had was a patient who was seen in our emergency room who came in for abdominal pain. Një rast tjetër ka qenë një grua e moshës 42 vjeçare e cila ka ardhur tek një repart me ankesa të dhimbjeve abdominale. She had a high white blood cell count, which we would be assigned for infection. Analizat e gjakut kanë treguar disa vlera të rrituna për çka ne kemi dyshuar në infeksion. But her evaluation wasn't complete and they discharged her.
por pas janë kompletuar analizat e saj, ajo është liruar nga spitali. And she went into septic shock and almost died. Dhe kështu pas lëshimit nga spitali, ajo ka fitu një shok septik dhe ka vdek. So the first thing... Gati ka vdek, më falni, se jo s'ka vdek. Sorry. So we had a meeting with everyone who took care of this patient, and we have what we call a debriefing. Kështu, me njëherë, I kemi thirrë të gjithë ekipin I cili ka marrë pjesë në trajtimin e asaj gruaje dhe kemi bërë një mbledhje dhe kemi bërë edhe një shqyrtim të shpejtë të informatave që kemi pas. And we talked about what was wrong in our system that caused this to happen. Dhe gjithashtu kemi diskutuar se çka ka pas të keqe në sistemin tonë punus që ka shkaktuar me ndodh një gjë e tillë. And as a result, we educated all the nurses and doctors in the emergency room more fully about sepsis. Kështu që ne më njëherë kemi filluar edukimin e infermierëve dhe të gjithë punëtorëve të tjerë shëndetësor, të cilët kanë qenë mbikëqyrës të shëndetit mazgjanimisht për sepsën. We developed a protocol for sepsis, and so we could recognize it earlier, and we made one of those order sheets. Kështu që kemi kriju protokoll të veçantë për sepsën, kështu për të lehtësuar punën në identifikimin e sepsës, duke marrë krijimin edhe formularëve të veçantë për të. So I wanted to talk a little bit about the meetings called debriefings. Do doja të merja mundësin të bisedoja edhe për disa takime që quhen debriefingje apo reflektimet e takimit. So if we have a very bad outcome like I just described or a neonatal death, sa që kemi rezultate të këqija sikurse rastet që I përmenda më herët apo ndonjë vdekje neonatale, we have a meeting within a day or two when it's fresh in everyone's mind to discuss all the steps of taking care of that patient. Me njëherë, në 2 ditët e ardhshme, do të kemi takimet në të cilat I diskutojmë ato raste të përkeqësuara që kemi qenë ballafaquar me to. When we find problems in the system, we make a plan to correct them. Dhe sa po të gjejmë gabimin që është bërë në sistem të trajtimit, me njëherë gjejmë mënyrën për ta korrigjuar atë. And it's a supportive environment. We don't, again, try to blame. We just don't want this to ever happen again. Edhe njerë t'ja u them se pikrisht takimet e tilla nuk mbahen për t'ja lënë fajin dikujt apo për t'u anku njëri tjetrin, por bëhen për me qëllim raportimit rasteve të vështira që kemi pas për mos toleru gabimet njëjta të bëhen në vijim. So we know that bad communication or poor communication is at the root of many of these bad outcomes. Dhe dim se keq komunikimi apo mos komunikimi mes kolegëve është një nga shtigjet që shpinë në rezultate të tilla të këqija. So we do team training in groups with a simulated high-risk case. Kështu që çdo herë bëjmë trajnime kolegiale me raste simuluese dhe këto trajtime I bëjmë për përmirësim të punës tonë. And someone actually films that interaction of how we take care of the simulated patient. Dhe dikush I filmon këto ushtrime që I bëjmë na me raste simuluese. And then we watch the movie of ourselves. Dhe më pas ne ulemi dhe shikojmë filmin ton se si kemi reaguar gjatë atyne ushtrimeve. And we discuss what we could have done better. Dhe normal me njëri tjetrin e diskutojmë se si kemi mujt me reagu ma mirë ose që kishim mujt me u përmirësu tutje. And that teaches us that gives us some tools to communicate better. Dhe me këtë rast këte mund ta shfrytëzojmë edhe si një mjet për përmirësim të komunikimit tonë. And one tool we use is called a call out, so that when I listen to lungs and there's bad wheezing, I tell everyone I'm hearing
severe wheezing, so everyone in the room will know what I am hearing. Një tjetër mënyrë komunikuese është gjithashtu kushtimisht me quajt thirrja apo të folurit me zë, do të thotë sa herë që e dëgjoj pacientin, për shembull nëse në respiratorikën e tij dëgjoj një fish klim, atëherë unë këtë raportoj me zë te pjesëtarët e tjerë të ekipit, po dëgjoj një fish klim, ose po e bëj këtë punë ose po e bëj atë punë. Another tool is called a check back. Ndërsa pajisja tjetër komunikuese është kontrollimi I sigurisë. So when the doctor orders a medicine like 10 units of IV pitocin, në momentin që mjeku urdhëron dhënien e një medikamenti dhe ka përcaktuar dozën, për shembull që është 8 ml pitocin intravenoze, the nurse will say, I am giving the IV pitocin 10 units so that if the doctor made an error in the dose, he might be able to correct it. Kështu që infermiera sapo ta përgatit dozën për dhënie, pak para se ta administron, do të thotë, po e jap këtë dozë pitocine, në mënyrë që në momentin që mjeku do të jetë afër, do ta dëgjoj sasinë e dozës, nëse doza ka qenë e gabueshme ose ka shkruajt gabimisht, do të ketë mundësinë që ta korrigjoj atë. And the last tool I was going to talk about was something that we call SBAR or SBAR. Dhe vegla tjetër të cilën do të doja ta paraqitja para jush është vegla SBAR. And that's a standard way when we hand off patients from one doctor to another at the change of shift. Sepse krijon një mundësi standardizimi të dorëzimit të rastit prej një mjeku tek mjeku tjetër, sidomos gjatë ndërrimit të ndërrimeve punuese. And we always include 4 things so that the new doctor will know everything about the patient. Kështu që janë 4 pika kyçe të këtij sistemi, të cilat I duhet doktorit të ri të radhës që e merr ndrimin të di mbi pacientin që është pranuar në ndrimin paraprak. And S is situation, and it's basically what's going on with the patient now. Dhe në S qëndron situata që ka të bëjë me gjendjen e pacientit, gjendjen aktuale të pacientit. And the background is what's the history of the patient. Dhe backgroundi apo prapavia shëndetësore e pacientit është historia e pacientit. And the assessment is what we think is happening with the patient right now. Ne do dojmë të dim këtu se çfarë po ndodh me pacientin në momentin që po e merrni rastin. And the recommendation is we consider some scenarios. If she does this, then you might want to think about that because I've been taking care of her all day. Kështu që pasi që të kemi marrë vlerësimin apo asesmentin dhe shohim se çfarë po ndodh në atë moment me pacientin, pika tjetër vjen rekomandimi I cili është se vendimin të cilin e merrni se çka do të duhet bëhet tutje me pacientin. A lot of times we forget to do the recommendation. Shumicën e rasteve ne harrojmë të japim rekomandimet se çka do duhet bëhet tutje me pacientin rastin kur e dorëzojmë këtë rast ndërrimit të radhës. We'll tell the doctor everything about the patient but not recommend what to do if a certain thing happens. Sepse në shumicën e rasteve të gjitha informatat ja plasojmë mjekut të ndërrimit të radhës, por shpeshherë ndodh që të harrojmë t'i rekomandojmë atij se çka do të ishte mirë të bëhej tutje me të. And because you've taken care of the patient all day and they don't know the patient, it helps improve safety if you give a recommendation. Mirë po do të ishte shumë mirë që ti përkushtohet vëmendje dhënies së rekomandimeve për një arsye sepse ju keni qenë gjatë gjithë ndërrimit apo gjatë gjithë ditës me po atë pacient. Dhe mjeku I ndërrimit të radhës I cili e pranon pacientin nuk e njeh pacientin po atë sa ju e njehni, kështu që rekomandimet do të ishin shumë me vlerë për të. The fifth thing that we do at our patient safety program is quality review groups. Pika e 5 e programit ton për sigurinë e pacientit është grupet e shqyrtimit të kualitetit. And we meet once a month. Dhe ne kemi nevojë që një herë në muaj. And the group discusses all the very severe outcomes. Një grup të diskutoj rastet më të rënda që I kemi pas.
If a patient died, for example, Për shembull, nëse kemi pasur vdekje të pacientit, or if they had a blood transfusion, ose nëse kanë pas nevojë për transfuzion gjaku, they would review the charts of those patients. Gjithë kartonat mjekësor të këtyre pacientëve duhet revidohen, të rishiqohen. And if they find a particular doctor had a room to improve, Edhe nëse shihet se mjeku i cili ka ofruar tretmanin shëndetësor të këtyre rasteve të këqija, ka pasur hapësinë të jetë më i mirë dhe ka hapësinë që të përmirësohet, the doctor will get a letter saying that we reviewed this case and we think it would have been better for you to do something different. Ati mjeku i dërgohet një letër me shkrim ku i tregohet se në studimin e rasteve të tuja dhe në analizimin e këtyre rasteve kemi pasë se ju mund të përmirësoheni këtu dhe mënyrën e ofrimit kujdesit juaj mund ta bani në këtë mënyrë. If the same doctor gets many reports over and over again, Nëse po i njëjti mjek do të merr raporte të tilla, do të vazhdoj të marr raporte të tilla prapë se prapë, they may lose their privileges in our hospital. ata mund të humbin privilegjin e tyre për brenda spitalit tonë. And another example that happened was Një shembull tjetër që ka ndodhur, we had a patient who was 25 weeks pregnant who was admitted to the hospital for high blood pressure. Është një shtatzan në javën 25 të shtatzanisë, e cila është pranuar në spitalin ton me shtypje të lartë të gjakut. Within a few hours, the patient had a seizure, but when we reviewed it, it said that everything was done that could have been done. Pas pak orësh, pacientja ka fitu edhe konvulzione, mirë po kur kemi rishiqu mënyrën apo procedurën e trajtimit të kësaj paciente, kemi pas se çdo gjë që ka qenë e mundur të bëhet është bë. So that was good. We reviewed it and found that our practice and everyone was practicing the right way. Dhe me këtë rast kemi gjetur se ne kemi qenë korrekt, gjithçka që ka qenë anën tonë është ofruar ndaj pacientës. And the last thing is we have a group where everyone in the hospital tries to come called grand rounds. Ndërsa një rast pika tjetër e sistemit është gjithashtu rundet e mëdha ku çdo njeri që është pjesëtar në spitalin ton duhet të jetë pjesëtar i këtij grumbulli. And the chief resident will present a case that had a very bad outcome or was very unusual. Dhe shefi do të paraqes një rast i cili ka qenë i rrezikshëm apo ka dalluar prej rasteve të tjera të zakonshme që janë. And the doctors will discuss the case and then do të është drejtori specializanti, më falni. Okay. Një përgjigj specialisti e paraqet rastin. And then the chief resident will present and educate all the doctors about the latest research. Dhe specializanti atëherë do të ketë rastin të procedurën e trajtimit të atij pacienti, të atij rasti. That way everyone gets educated. Kështu që në këtë mënyrë çdo pjesëtar i ekipit edukohet. I'm almost done. Then we compare. This is why data is I went up to one too much. This is why data is so important to compare our statistics. Kjo është arsyeja pse mbledhja të dhënave dhe regjistrimi i të dhënave është shumë me rëndësi në krijimin e statistikave tona. So we can identify a problem. For example, we had a lot of shoulder dystocias right in a row. Sepse me këtë rast mund bëjmë krahasimin e statistikave dhe mund të identifikojmë se për shembull problemi i fundit që kemi pasur kanë qenë ngecet në krah.
then we can see how often it happens in our hospital and compare it to how often it happens in the country. Dhe në këtë rast ne mund të krahasojmë se sa shpesh paraqiten raste të tilla për brenda spitalit ton dhe sa është shpejtësia e paraqitjes së tyre për brenda gjithë shtetit. We can identify the risks and research the literature. Ne mund të identifikojmë rastet, identifikojmë rreziqet e tyre. From that, we made a protocol about how to manage the shoulder dystocia. Dhe prej kësaj mund të përpilojmë protokole që si mund t'i menaxhojmë ngecet në krah. And then we can compare after we institute the protocol. Dhe ne mund të bëjmë krahasimet e punës tonë më pasi që të fillojmë institucionalizimin e protokoleve. So now, every time someone has a shoulder dystocia in our hospital, there's a special paper so they know exactly what to write down. Dhe tani sa që paraqitet ndonjë rast ngjecjeve në krah për brenda spitalit ton, ne kemi një listë ku atje vendosim anashtik mbi gjithë procedurën që është zhvilluar. And the hope is that that will decrease lawsuits. Dhe shpresojmë se numri i rasteve të tilla do të ulet. Yale New Haven is a very famous hospital in the United States. Spitali i New Haven në Yale është një spital mjaft i njohur. And they found that when they did their patient safety program, dhe ata gjatë zhvillimit të programit mbi sigurinë e pacientit kanë parë the percent of severe serious outcomes se përqindja e rasteve të rënda went from 3.6 to 1.5%. është ulur nga 3.6% në 1.5%. We haven't evaluated our whole program yet. Nuk e kemi vlerësuar, evaluar gjithë programin tonë akoma në tërësi. So our future plans to continue our patient safety Kështu që planet tona të ardhshme për programin e sigurisë së pacientit në spitalin tonë, we're always looking to develop more and better protocols. Gjithnjëherë shikojmë për zhvillimet më të tjeshme të protokoleve. This year we really have targeted maternal mortality. Ku këtë vit një përkushtim të veçantë ja kemi dhënë mortalitetit maternal. So we're trying to pay special attention to hemorrhage, infection and blood pressure. Kështu që kemi përqendruar vëmendjen tonë veçanërisht në hemorragji, infeksione dhe në shtypje të gjakut. Every doctor who delivers babies will have to take a course on fetal monitoring. Çdo mjek i cili do të kuroj shëndetin maternal duhet të ushtrohet në monitorimin e fetusit. Even the specialists and the expert older doctors will still have to take this course. Gjithashtu edhe mjekët e vjetër me përvojë, ashtu edhe mjekët e ri duhet të nënshtrohen një kursi të tillë. And the reason for that is so that we all will think the same, we'll all think the same way. Dhe vetëm një arsye për këtë është që të gjithë, qoftë të ri apo të mjek të vjetër, të mendojmë në të njëjtën mënyrë. So when I explain an abnormal tracing, he will know exactly what I am meaning. Kështu që kur unë do t'i flas njërit prej mjekëve mbi atë hulumtim apo trajtim që jam unë duke fol, ai do të di se për çka jam duke menduar. And the last thing we're trying to do is build a simulation center so we can practice how to deal with bad outcomes. Dhe pika tjetër është themelimi i një qendre simuluese ku do ta shfrytëzonim këtë qendër për ushtrime të vazhdueshme në të. That equipment is very expensive and Mirë po pajisjet e tilla kushtojnë mjaft, kështu që do të marr kohë derisa të themelohet. It's taking us a while to raise the money for that. Kështu që na kërkon edhe kohë derisa të ngrisim fonde për të mujt me kriju një qendër të tillë. And that's really all I had to talk about today. I just wanted to introduce the topics of how we at my hospital in the United States are trying to give patients better and safer care. Dhe kjo ishte gjithë ajo që unë sot dashta të ndaj me ju dhe të flas me ju, pra thjesht ju bëja të mendoni se dikon zhvillohet një program mi menaxhimin e rreziqeve. If anyone has any questions, Nëse ndonjëri nga ju do të ketë ndonjë pyetje lidhur me këtë ligjërat,
I'd be happy to answer. Do të isha mas e lumtur të përgjigjesha. Thank you for coming. Gjilani, përshëndetje. Që se keni në pyetje për doktoreshën. E falenderojmë doktoreshën, ishte një temë mjaft e mirë. Edhe kishëm the topic was të gjitha ato protokolle që ishin aty edhe te na, mirë po te na, si që dim, na mungojnë edhe mjetët, sidomos për përcjelljen e frytit e këto e dim me CTG ke mungesë, sidomos në Gilan, edhe qendra tjera sigurisht. We would be happy to share some of our protocols, and what I can do is I can bring them to Mary and she can get them to Jilan. Sa I përket mungesës së protokolleve që keni, do të isha mas e lumtur që disa prej protokolleve tona që zhvillohen atje, të sillja këtu, ato do të mund t'ja jepshja doktoreshës Meri dhe që ju t'i keni atje dhe të bazojnë në tonë përpilimin ma të tjeshën protokolleve t'juja. Ju lutem, në Kosovë nuk mungojnë protokollet, po mungon disiplina. Dr. Shevchet-Lula is saying that in Kosovo there is no lack of protocols, but there is a lack of discipline. Ne, ju lutem, prit pak, dëgjoj. Shoqata ginekologu e obstetrëve I ka zhvillu 11 protokolle. The Obstetricians and Gynecologists Association has came out with 11 protocols designed. Shoqata e ginekologu e obstetrëve të Kosovës I ka përpilu fletorët për 7 zona dhe fëmijë. Also, association I kemi po si plotsojmë. Ju lutem, ju e keni parashtu problemin dëgjoni tash pak. Ne kemi vështirësi në realizimin e protokolleve, sepse nuk dëshirojmë me respektu. E keni protokollin e kujdesit antenatal, I cili është ndër protokollet më të mira në region. Nëse do të respektoni këtë protokoll, ju garantoj që s'keni me gabu dhe keni me përcjell me sukses shtatzanin. Prandaj mos t'i keq informojmë këto zoja të Amerikës se na nuk kemi protokolle. Na kemi protokolle, po nuk po punojmë mirë, Doktor Shevchet, duke se më keq kuptut, se mendova në protokollet atje mi krahasu ato, se e kem protokollen. Dëgjoni. Protokollet janë përpilu në bazë standardeve më të larta që ekzistojnë. Dhe protokollet nuk I kemi imagjinu na, po I kemi shiqur protokollet të gjitha vendeve dhe në bazë tyre I kemi përpilu protokollet tona nacionale. Nuk kem çka me krahasu me protokollet tyne, absolutisht. Jo, vetëm se që e paraqitja ato e thash me asi dhe plus mjetet që nuk I kem munges të CTG-ve edhe të mjetet tjera, se më duket nuk keq kuptuar. Po shqyqeni, po këta nuk mundën ne me na siguru mjetet, na duhet me siguru mjetet. Që to CTG-ve se disa I me njoftu, na nuk kemi, një CTG 2 nuk kemi ma tepër këtu në Gilan. Shqyqa, unë deshta kësej zojes me aboni pyetje, ndoshta është me interes edhe për ju edhe për ne të gjithë. Kush I pagun tam shpërblimin qoftë se ndodh gabimi në institucion. Ne jemi punëtor të institucione publike dhe na punojmë në urdhrin e dikuj. Prandaj, në Kosovë sekvencat po I mbart personi I cili po bëhet procesi gjyqësor ndaj tij. Ndërsa në Kosovë mjeku nuk ka kurrë mbrojtje, as nuk ka sigurim për gabime eventuale që I bëhen. Të ishta me pyet, a I barti institucioni shpenzimet e gabimit qofse vërtetohet që I ka qenë gabim profesional, apo I bart personi personalisht mjeku? If a case goes to court in the United States and the doctor is found, or the hospital, they actually break it down and they may find the hospital guilty and the doctor innocent, or the doctor the opposite. Në qoftë se ndodh një gabim në trajtimin shëndetësor për brenda spitalit dhe mjeku
deklarohet në gjyq, do të paraqitet në gjyq, lënda e tij gjyqësore apo gjyqi do të vendos nëse mjeku është fajtor ose në disa raste vendoset se spitali ka qenë fajtor, varësisht prej situatës se si ka qenë. Unless a doctor intentionally causes harm, these are tried in civil courts, so they get money. Nëse do të vendoset se mjeku ka qenë ai që ka shkaktu problemin ose që ka bë gabimin, atëherë kjo lëndë do të procedohet tutje në gjykatën civile. Nuk e ka bë, domethënë i takon Nuk është kjo. Okay. Në qoftë se caktohet se gabimi takon mjekut, po mjeku nuk e ka bërë ata me qëllim, atëherë lënda do t'i procedohet gjykatës civile. And that when they decide how much money to pay if someone is found guilty, Dhe në qoftë se gjendet fajtori, atëherë shuma e hollave që do duhet paguhet. they try to calculate, for example, if it's a baby, Do ta kalkulojnë për shembull nëse është një bebe, all the costs that will go into the care, të gjithë shuma e parave që është shpenzuar në kujdes, all the costs that if the child couldn't work, all the costs that they would have made throughout their life, të gjitha shpenzimet të cilat janë bë për të ndihmuar mbajtjen e jetës të asaj foshnje. so if it's a bad outcome involving a baby, it's usually over $1 million. Edhe nëse në atë rast viktimë është foshnja, atëherë vlera e shpenzimeve do të arrijë diku $1 million. The money comes from every doctor has malpractice insurance. They pay that $100,000 a year. Mirë, po sistemi ynë funksionon ashtu që çdo mjek e ka sigurimin e ndaj gabimeve të mundshme që do të mund të baj gjatë karrierës. So the money comes from the insurance company. Kështu që pagesa e këtyre shpenzimeve do të bëhet përmes sistemit të sigurimit. And Kompanisë siguruese është fjala. yes, the hospital would pay the money if they were found guilty too. Dhe në këtë mënyrë edhe spitali do ta paguaj dënimin nëse verifikohet se ka qenë gabim i spitalit. Prezidenti, a ka një pyetje për doktoresh? Ju përshëndesim, me vëmendje ndëgjum ligjëratën, i falenderojmë doktoreshën, apo na ndëgjoni? Po, ju ndëgjojmë mirë. Nuk kemi pyetje, vetëm dëshirojmë punë dhe sukses kolegëve të punojnë. Kaq. Ju falenderoj për pjesëmarrjen masive që keni. Edhe nesër është një ligjërat tjetër me temë tjetër në orën 11:30. Falenderoj. Prezidenti, pushojmë Gjakova nëse ka ndonjë. Përshëndetje nga Gjakova. Faleminderit për ligjëratën. Faleminderit, pyetje s'kemi, ju përshëndesim. Ju falenderojmë për pjesëmarrjen. Atëherë